Përshëndetje, mirë se erdhët te kanalin e LunarClips. Unë jam Eda, edhe sot siç e lexoat nga titulli do të bëj një tjetër epizod të serisë Makeup News, ku bashkë të diskutojmë lançimet më të reja në botën e beautyt, skincare, makeup, kështu që pa humbur kohë, le të fillojmë. Dua ta nis të vitit duke ju thënë që sigurisht të ditët e sotme pothuajse askujt nuk i shkon ndërmend të blej makeup apo të shpenzoj lek që nuk duhet patjetër t'i shpenzojmë, siç është ndoshta maksimumi skincare, por sigurisht që këto video janë më shumë për argëtim, për të kaluar kohën, anti-stres, mendoj unë të paktën kështu i shoh. Dhe gjithashtu dua dhe t'ju rikujtoj që është një kohë shumë e vështirë për të gjitha bizneset, por më tepër për biznesin e vogël, dhe do ju nxisja shumë që të blini në dyqanet e vogla. E di që tani me këtë lejen, aplikacionin që duhet, nuk e di akoma se çfarë do bëhet, por ju nxis që të blini në dyqane të vogla, në biznese të vogla, si qoftë për skincare-in, qoftë për make-upin apo për shpenzimet që doni ti shpenzoni gjatë, domethënë. Përndryshe, kurseni çfarë të mundni, sepse nuk e dim se sa kjo gjë mund të vazhdojë. Gjithsesi, heqim këtë pjesën e zymt, edhe kalojmë te diçka më bright, më qef, që të heqim pak dhe mendjen sigurisht. Unë do të postojmë pak këtu dhe këtu do të vendos fotot si gjithmonë të produkteve që do përmend. Kjo video do të jetë e shkurtër sepse nuk ka shumë lançime, të paktën nuk ka lançime që mua më janë dukur interesante edhe që kam menduar që juve mund t'ju interesojnë gjithashtu, të brendeve MNZ më të njohura. Dua ta filloj nga ky koleksioni që për pak më iku nga videoja që shkoj, sepse momentin që ndoshta ditën tjetër pasi filmova videon doli ky koleksion. Po i përmend tani sepse është akoma në listën time të gjërave për të bler dhe të them të drejtën po e prisja ta merja kur ndodhi e gjitha kjo gjëja dhe po prisja edhe restock. Është koleksioni i Sailor Moon me Color Pop, sigurisht my favorite brand, edhe Sailor Moon, I love Sailor Moon. Nuk mund të them që jam rritur duke e parë, sepse në Shqipëri nuk e kishim akses. Mbaj mend kur kam qenë e vogël, shoqja ime e ngushtë kishte një kukull që në imazhin tim atë çka unë mbaj mend ka shumë mundësi të ketë qenë Sailor Mooni, se mbaj mend që kishte flokë të verdh shumë të gjatë. Edhe unë kam ndjekur Sailor Moonin kur doli te Bang Bangu. Gjithsesi më pëlqen shumë. Siç e shikoni, ky make-up është i çike çuditshëm. Është një make-up i inspiruar nga Planetet, një seri që po e vazhdojnë në Instagram. Ky është Venusi dhe sigurisht ngjyrat edhe manikyri janë të inspiruar nga luftëtarët e universit, domethënë në Sailor Mooni, kjo nga Sailor Venus. Kështu që sigurisht që këtë koleksion unë do doja ta merja. Koleksioni përfshin paletën, 2 blush, 2 sete buzësh, një gloss edhe një lip matte që ka vendosur unë te buzët sot, dhe domethënë nuk është ky po kjo formulë, dhe një glitter për fytyrën që nuk i përdor njeri asnjëherë, ndoshta për siç kam përdorur unë sot. Paleta, të drejtën kur e pash, mu duk e thjesht, por make sense. Këto janë ngjyra që unë përdor çdo ditë. Domethënë unë nuk përdor dot kafe, bezh, nuk e di, ngjyrat e kafes. Domethënë unë për ditë përdor ngjyrën e pjeshkës, ngjyrën e verdhë, ngjyrën roz të lehtë, edhe kështu overall shumë e bukur. Paketimi. Domethënë kur pash të kutit që janë me Sailor Moonin thashë kështu, seriozisht looks so easy edhe thjesht. Po kur pash këtë lëvizjen, këtë shiftin që bën paleta, dhe për më tepër pastaj shifti që bëjnë paletat e blushit, më kujtua, besoj dhe ju keni patur nga këto, e harroj se si quhej materiali, po që kalon nga një figurë në figurën tjetër. Shumë gjë e bukur, edhe nëse nuk do doja paletën, atë do ta merja patjetër. Dhe këtë do bëj, do të marr patjetër paletën dhe një nga blushet vetëm për të patur edhe shkëmbimin. Te blushi janë 3 skena që lëvizin. Gjëja që nuk më pëlqeu është që nuk ishin the other sailors. I'm like, do bëni tjetër koleksion, siç u bë me Disney për shembull, do bëni një princeshat, pastaj të qinjt dhe misunderstoods që unë e kam atë paletën. Kështu që do doja shumë që ta bënin edhe me luftëtarët e tjera. Më duket sikur po flas më shumë për Sailor Moonin se sa për the actual makeup. Ngjyrat e 2 lipeve domethënë
janë të lezetshme, very Sailor Moon Japanese style, sigurisht, me këto nuancat e rozës që ndryshojnë shumë pak nga njëra tjetra, edhe glosset duken interesante, nuk e di nëse do i merja. Ngjyrat, emrat e ngjyrave janë shumë të lezetshëm. Kemi për shembull Tuxedo Rose, Justice, Full Moon, Shining Moon, Twilight Flash, Silver Crystal, Miracle Romance, etj. Sigurisht nuk mund të përdoren shumë emra sepse janë copyrighted dhe sado që ky është një bashkëpunim official, kishte problem, por më tepër. Shkak se ishte një bashkëpunim official sigurisht dhe Naomi Takeuchi, më duket quhet ajo që e ka krijuar, ka sigurisht edhe copyrightin për shumë emra që përdoren etj, edhe nuk e di pse nuk bëj shipping në gjithë vendet e botës. Unë nuk pata mundësi as ta shihja momentin që u lançua sepse u bë sold out në sekonda, por edhe akoma nuk kanë bërë stock dhe sigurisht tani ColourPop nuk po punon për shkak të koronës, kështu që do pres kur do bëhet rilançimi dhe nëse nuk vjen direkt nga Shqipëria do ta gjej mënyrën dhe do ta marr. Okej. Mendoj që kaq është mjaftueshëm të flasim për Sailor Moonin. Sa bukur janë këto blushët. Okej, është një koleksion tjetër ColourPopit, po ta lë për pastaj. Huda Beauty ka nxjerr paletat e saj pastel, sigurisht që me trendin edhe mendoj që ColourPop nxjerr shumë, nga që nxjerr shumë trende, sepse nxjerr shumë paleta, por dëshira për këto ngjyra pastel për më tepër tani që është pranverë, bëri që Huda të shtonte në familjen e paletave të vogla 9 ngjyrshe dhe pastel rose, pastels lilac edhe pastels mint. Paletat duken të lezetshme, këto swatchet janë gjithmonë amazing, duken. Paleta rose më duket jo ndonjë gjë, domethënë nuk do doja ta kisha. Këto ngjyrat unë ose i kam, ose nuk më interesojnë t'i kem. Lilac më duket shumë interesante. Kjo lilac është e lezetshme, ka këtë ngjyrën pjeshkë të muted, domethënë të zbet, që mua më pëlqen shumë. Kjo lejlaja e zbet e ftohtë shumë e bukur. Unë kam shumë qejf ta vendos në gjithë syrin, siç më keni parë ndoshta të përdor, po kjo paleta është e ngjashme me It's My Pleasure ose me Your Lilac Something të ColourPopit. Ndërsa kjo mint më pëlqen, nuk kam akoma një eyeshadow me jeshile dhe s'kam as ngjyra mente, sado që është në mod. Më duket e lezetshme, më pëlqen ky kombinimi me këtë bezhën kafen, por nuk e se do e përdorja. Kështu që nga këto paletat nuk më mbetet merak asnjëra me pak fjalë. Sa kushtojnë këto paletat? Paletat kushtojnë $29. By the way, ColourPop i ka ngritur shumë çmimet. I'm like ColourPop, I see you. Okej, kalojmë tek Fenty. Fenty ka lançuar Creamy Sheer Blushes, pra blushe në formë kremoze. Paketimi më pëlqeu shumë, them të drejtën. Vetëm se kjo pjesa e krom që bën si pasqyrë preket nga gishtat dhe lëshenja, se un kam një mini bronzer të tillë, por duket shumë e lezetshme. Thuaj që sa duket shumë lezetshëm, ju dini që mua më pëlqejnë shumë cream products, më pëlqejnë këto që janë produktet që mbeten kështu si natyrale, si nga lëkura, jo si që kam bërë tani sigurisht, shumë të bukura. Ngjyra që më pëlqen është kjo Cool Berry dhe ndoshta kjo Dye Query Deep, what is this? Ndërsa bronzerat kremos nuk i kam kuptuar asnjëherë, domethënë, okay, konturin e kuptoj. Konturin e vendos është preciz dhe përhap me kujdes dhe kremi do përhapi me kujdes. Po bronzeri më duket too much work, nuk do merr asnjëherë bronzer kremos. Më duket sikur po i shtoj punë vetes. Vetëm nëse po mundohesh të duket sikur ti nuk ke make-up, kështu që you're trying to cheat edhe je në verë, që ndoshta je kështu, do shkoj në plazh sot apo në pishinë dhe dua të vë pak bronzer, okay, për aty po. Do isha okay. Produktet tjetër. Ju thash që kjo video do ishte e shkurtër, produkt tjetër është Makeup Revolution, ka nxjerrë këto paletat e vogla mini me 4 ngjyra. Do thoja që është një inspiration çik edhe nga Charlotte Tilbury, sepse ajo po bën namin me këto quads, pra paletat me 4 ngjyra. Paketimi i këtyre paletave të Makeup Revolution, amazing. Makeup Revolution po e rrit, domethënë pjatën vazhdimisht. Po inspirohet shumë nga brendet të tjera, sigurisht më të shtrenjta, me paketimin e tjerë dhe po i sjell me një çmim shumë të ulët. Për shembull, këto 4 ngjyra $15 secila, okay, kjo nuk është shumë e lirë.
si që thash, po e rrisin të gjithë çmimet, por sepse me $15 merr te Colourpopi një palet me 9 ngjyra ose dhe $1 më shumë merr një me 12 ngjyra, kështu që por shumë të bukura. Nga swatchesa duken ngjyra fantastike sigurisht. Edhe këto buskuqet po më pëlqejnë shumë. Kanë nxjerrë shumë produkte. Do të thënë Makeup Revolution nxjerr gjithkohës produkte. By the way, pati që kishte kopjuar highlighterin me një MUAs ose ndryshe Lunar Beauty, i cili më vodhi emrin që nëse unë do kisha hapur një linjë kozmetike do e kisha quajtur Lunar Beauty sigurisht. Por ai e mori përpara. Lunar Beauty ka këtë highlighterin këtu. Ka një paketim shumë të bukur prizmatik, i cili siç e pash tek videoja thoshte që e kam krijuar nga fillimi unë, pra ai vetë me skuadrën e tij të dizajnit, dhe me sa duket ishte kopjuar nga Makeup Revolution, pothuajse e njëjta formë plotësisht. Nga diskutimet edhe kërkimet që u bë, sigurisht çdo gjë nuk ngelet gjë pa kopjuar ditët e sotme, sado që ti ke bërë diçka unike, por të jetë fiks i njëjti produkt ka edhe probleme ligjore sepse i bie që fabrika ka shitur fiks ato për masat edhe planin e strukturës që për ta krijuar atë produkt, atë paketim. Gjithsesi fabrika thoshte që jo, nuk e kemi shitur, por janë në një instancë gjyqësore, kështu që presim të shohim. Por që nganjëherë këto brende si Makeup Revolution sjellin dupes të produkteve që janë më të shtrenjta apo më pak të aksesueshme për të gjithë, është gjë shumë e mirë për neve dhe për xhepin tonë sigurisht. Por kur vjen puna tek vjedhja e plotë e konceptit apo e produktit, e kutisë, nuk është gjë as pak e mirë sepse një biznes të vogël ti po e sulmon edhe nuk po e lë të rritet edhe të marrë mirënjohjen e duhur, por po e sjell atë produkt me kosto më të ulët sepse ti ke prodhim shumë më të lartë, shitje më të mëdha dhe mund t'ulës koston e produktit. Kështu që that was not good, por ata kërkuan falje, Makeup Revolution kërkoi falje dhe e tërhoqi gjithë produktin e highlighterave në formën e prizmit. Okej, por paletat ishin shumë të lezetshme. Këto sipërfaqja si me gur duket shumë e bukur. Më kujton çik këto sheshin te qendra e Tiranës me këto gurët kështu në zhavor, por e lezetshme. Mendoj që do ishte shumë e bukur ta kesh në çantë, ta hapësh kështu edhe të rregullosh pak eyeshadow-n. Produkti tjetër nuk ka ngelur asgjë. Domethënë sigurisht nuk ka më lançime sepse pothuajse të gjithë nuk po punojnë, çdo datë lançimi po shtyhet, filmat, besoj koncertet të gjitha i keni parë, u anulua Eurovisioni. Okej. Koleksioni tjetër që u lançua para se të fillonte gjitha kjo, por që filmi të cilës u shty lançimi, është Mulan me Colourpop. Sigurisht Colourpopi bën bashkëpunimet më interesante. Dhe është ky seti këtu, shumë i bukur. Mulan është nga princeshat e mia të preferuara sigurisht. Amazing, edhe mezi pres ta shoh filmin sepse është edhe i drejtuar dhe nga një crew kineze, gjë që thotë që ka më shumë saktësi, më shumë respekt ndaj kulturës edhe ndaj të gjithë ngjarjeve që ndodhen, të tregohen tamam nga personat që vetë janë pjesë e historisë. Paleta është tipike e bashkëpunimeve të Colourpopit me Disney, me 15 ngjyra. Vizatimet shumë të bukura, paketimi shumë i bukur. Çmimet janë rritur sigurisht. 2 pressed powder blushes që është Matchmaker, keni parasysh who's the Matchmaker? Kjo këtu. Edhe Good Luck Charm. Kemi një Hua Mulan Cream Luxe Lipstick, që është një lipstick i thjeshtë që shumë e lezetshëm, domethënë i kanë ndryshuar edhe formën, e kanë bërë shumë të veçantë. Phoenix Luxe Gloss, që do më pëlqen domethënë ta kisha, është ky paketimi i ri Colourpopit që po i shkon pas Kylie Cosmetics. Kylie Cosmetics bëhet te Colourpopit domethënë. Dhe Strong Chi Luxe Liquid Lipstick. Këtë do doja patjetër sepse është kjo formula, siç thash, tip Asian style. Në Azi pëlqen më shumë këto lipsticket që duken si është ngjyrë e lëkurës, ngjyrë e buzës, jo vërtet ke vënë buskuq. Jasmine Face Milk edhe Gold Lip Mask. Këto të dyja nuk më interesojnë. Tani paleta, sado që është e bukur, ka këto ngjyrat e ftohta, kafe, në të kuqe, silver, bronze që unë pothuajse nuk i përdor. Kështu që nuk do e merrja.
As këto blashet, unë kam atë Lunar Hazit të Kathleen Lights me Color Pop, që është e ngjashme me këtë, kështu që nuk do e merja. Mendoj që do doja patjetër, ndoshta edhe lip mask, me që ka këtë paketime shumë të bukur, shikojeni pak, me këtë krërin. Dhe patjetër produktet për buzët. Me patjetër, i dua. Inshallah, do i marr. Një të si ma wallet. Kështu. Unë ndërkohë para se të bëja video, nuk futa te Trend Mood për të parë nëse kishte ndonjë lançim të ri, jo nuk kishte. Do të thënë të brendeve që ju mund t'i njihni dhe ju interesojnë. Tjetër, brendet shqiptare nuk ka lançime të reja sigurisht. Një lajm i ri të një palete që ka qenë ekzistuese është që është rikthyer tek Anastasia Beverly Hills paleta e Nicole Guerrero. Ajo është një youtuber shumë e suksesshme dhe paleta e saj bëri namin. Ka qenë ajo koha e artë e Anastasias ku çdo glow kit që ajo nxirrte ishte sold out menjëherë. Edhe kjo Nicole Guerrero është një nga dhe paletat e highlighterit më të kopjuara që e gjeni në dyqanet e Shqipërisë pafund, sigurisht që është fake. Mos e blini, sepse nuk janë highlighter as pak, do me thënë njëri është highlighter, tjerët janë në bronzë të errta fare që nuk ka njeri që mund t'i përdor. Edhe është kjo paleta këtu me 6 ngjyra, edhe nga fotoja zyrtare duket që ngjyrat janë të errta në fakt, sigurisht që kur i bën swatch drita shkëlqen edhe nuk janë të errta vërtet, por që është një palet që i përshtatet shumë ngjyrave të lëkurës, të njerëzve të ndryshëm. Unë nuk do e blija, të them të drejtën, nuk do blija asnjëherë paleta highlighteri me kaq diferenca ngjyrash, sepse i bie që maksimumi unë përdor 2 ngjyra dhe pjesa tjetër. Por mendoj është një produkt shumë i mirë për make-up artist. Kushton $40. Për 6 highlighter $40 është një çmim i lezetshëm. Por siç thash, nëse nuk do e përdorësh të gjithën, i bie që po harxon lek $40 për 2 highlighter. Kështu që mos e blini. Dhe këto ishin të gjitha produktet që kisha selektuar për t'ju folur. Uroj t'ju ketë pëlqyer apo argëtuar kjo video. Më thoni në komentet poshtë nëse do blini të një nga produktet që unë përmenda, ose nëse keni ndonjë produkt tjetër që ju ka zënë syri dhe unë nuk e përmenda, ma shkruani këtu poshtë sigurisht nëpër komente. Mos harroni t'i bëni like edhe subscribe kanalit për të bërë pjesë e LunarClips. Edhe do t'ju lë këtu videon e fundit që kam bërë me mendimet e mia për lançimet e fundit, kur unë flas edhe për produktet e brendeve shqiptare, të cilat sigurisht që janë në shitje, në mënyrë që të supportoni edhe brendet shqiptare që ne kemi. Faleminderit që më ndoqët, edhe do shihemi tek kjo videoja këtu lart. Mua!